Ujita. Nukëm tjetë do të aty o jeta ime. Kuk të shikoj do duke vuajtu, që po më tretesh. Pak në pak, ke 10 dit pa ngrën papir o jeta ime. O djeli më, jeti ime. Me shumë ndime dhe të sola në jetë. Dhe pse ka i vuajti o drite, mamit? Pse o drita ime? Mamit, do bëjnë pa mundre. Që ja dalim. Që t'ja dalim o drita ime. Të lutë, mam. Bëhu e fort. Se braktis mami. Këm fjallë të plasë mami.